Bashkia e Durrësit ka organizuar për ditën e sotme një ceremoni solemne në përkujtim të ngritjes së flamurit të pavarësisë në qytet në 26 nëntor të vitit 1912. Në këtë ceremoni të zhvilluar në përputhje me protokollin e sigurisë, kanë marrë pjesë kryetari I Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, prefekti I qarkut Roland Nasto, kryetari I qarkut Alfred Mullaraj, kryetari I Këshillit Bashkiak Ani Durmyshi dhe përfaqësues të veteranëve. Pas stingujve të himnit kombëtar, flamurin pranë bashkisë ka ngritur kryetaria e Bashkisë së Durrësit në detyrë Emiriana Sako, e cila gjatë fjalës së saj deklaroi se të gjithë porulen me respekt përpara të gjithë atyre patriotëve që sakrifikuan gjithçka për pavarësinë e vendit. Jemi të nderuar që përsërisim sonë, 180 vjet më pas, me solemnitet dhe përgjegjësi aktin historik që kreu kryetari parë I Bashkisë së Durrësit, Hafiz Ali Podgorica, duke ngritur flamurin shqiptar në 26 nëntor të vitit 1912. Durrësi kalon një periudhë shumë të vështirë, shkaktuar nga tërmeti një viti më parë dhe nga pandemia globale. Por edhe ne sot të gjithë bashkë, ashtu si dikur patriotët e vendit, do t'i kalojmë vështirësitë për të bërë më të mirën për qytetin tonë. Ne u kushtojmë nderimin e merituar atyre veprimtarëve që I përballuan me sukses detyrat historike dhe siguruan udhëtimin e ismej qemalit drejt pavarësisë me njerëz të devotshëm të kryesuar nga adetari Kasem Durrësi. Mendja dhe nderimi ynë shkon sot tek Agostin Sereqi, Sotir Veçka, Suleiman Kadiu, Stefan dhe Marie Kaçulini, tek të gjithë ata që përgatiten dhe valvitën flamurin kombëtar në qytetin tonë. Më pas pjesëmarrësit kanë ndjekur ekspozitën retrospektiv në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia.